Sot në një aksion është arrestuar Faruk Muika, kryeshef ekzekutiv i Bordit të ndërmarrjes hidroekonomike i Bële Pinci, nën dyshimin për korrupsion, dirisa ishte nën kryetar i komunës së Mitrovicës. Muika ishte nën kryetar i Mitrovicës në ku sa kjo komunë udhëhiqej nga kryetari Agim Batiri. Muika njëherësh ishte edhe kryetar i lëvizjes vetëvendosje në Mitrovicë. Ndërkohë sa po është bërë ditur që është arrestuar edhe këshilltari i Fatom Pecit, Hysen Muzli Ukaj, i cili ishte drejtor në kohën e Agim Batirit.